Po kur flasim për 2050-ën dhe para se të flasim se sa numër turistësh na kanë ardhur, ne mendojmë se duhet të krijojmë disa kushte, të paktën infrastruktura. Marrim Tiranën. Serbatori kryesor I turizmit, duam s'duam është Tirana, sepse është për shkak të hyrjes në aeroportin e Rinasit. Po. Dhe këtu është ardhja e parë dhe pastaj ndarja dhe shpërndarja Jugu, Berati, Gjirokastra, Veriu e Merall. Por Tirana, për gjitha njerëz ofron këto vështirësi e para. Nëse ato do vinë me avion, veprimi I parë që do vish në qytet është taksia ose makina me qira. Nëse kanë taksi, duhet shkojnë nëpër qytete, po marrin Berati, Durrësin, pyesin shpesh herë si shkohet në Durrës, unë I them do shkosh deri ke terminali, po me çfarë shkohet? Duhet të marr prap taksi. Taksi deri ke terminali për kemi ne duke dhe autobus nga aeroporti I Rinasit për turistët. Ka? Flas nëse do dali nga Tirana për të parë vende tjera. Po. Do filloj terminali për të vajtur në Durrës, do shkosh tek ajo ku e kanë. Për të vajtur në Elbasan do shkosh ke terminali tjetër. Pra nuk ka një lidhje midis terminaleve dhe asaj. Ne ti s'ke tren. Dhe nëse do bëhet treni, nuk e dim ku do jetë stacioni trenit. Gjithë trenet në botë janë në qendër të qytetit. Zbret, ke metro, etj. Etj. Pra për të lehtësuar atë që themi infrastrukturë. Kur vjen me makina me qira, nuk din ku të parkojnë, është problem I madh. Marrim Tiranën, futi lënë mjetet. Pra gjitha këto krijojnë vështirësi. Ti nuk ke një lidhje midis veriut dhe jugut, flasim për bregun e detit dhe të kishim autostradën e detit, e cila do ta zhvillonte në mënyrë harmonike të gjithë vijën detare. Ne përqendrohemi në Ksamil, përqendrohemi në Saran, përqendrohemi në 3-4 pika dhe asti I themi turizëm ne. Ndërkohë që ke pjesën nga Shkodra deri poshtë, e zhvilluar në mënyrë spontane, themi kemi Shëngjinin, Shkëputu, kemi këtë tjetër, pra nuk ke një shpërndarje. Tani vim tek siguria. Siguria patjetër nuk mund të ketë turizëm pa siguri. Por siguria është një koncept I gjerë dhe varet çfarë kuptojmë. Kemi sigurinë ushqimore, që me drejtë tha, kemi sigurinë shëndetësore. Çfarë sigurie ka një huaj kur vjen këtu dhe ka një problem? Thotë më mori dikush, thotë jam Sarand, jam me një dhimbje apandësiti, ku ti drejtohem, ku shkoj? Pra gjitha këto janë probleme të cilët duhet të ndikojmë tek ai që themi siguria në kompleksitetin e saj. Pastaj vjen tek siguria reale. Duke filluar që siguria në vjen e ujit, kemi pasur shumë probleme, incidente. Përveç po themi fjalëve të mira që mund të themi për edhe për eksperiencën që ka krijuar policia e shtetit, të paktën për sezonin që kaluaj që kishte një përmirësim për sa I përket elementeve të sigurisë. Ne kemi pasiguri, po themi në vjen e ujit sepse her pas here ato mjetet motorike janë pa kontroll. Po. Ky kushdo incidente të rënda. Kushdo të vjen brenda në shezlon, të vjen bashkë me makinën e ujit. Dhe ky është një problem. Kemi problem në sigurisë të transportit, sepse po kemi shumë aksidente për shkak të infrastrukturës, për shkak të rrugëve, për shkak të fluksit dhe për shkak të menaxhimit të trafikut. Dhe ky është prapë një problem. Dhe problemi tjetër është në këtë vend mund dhe duhet të krijojmë element sigurie sepse jemi në një situatë që konfliktet në botë janë agravuar. Lufta në Ukrainë, situata në Gjirin e Gazës dhe gjithë të tjerë dhe shtetet armiqësore të cilët janë krijuar dhe mundet që të kemi dhe të goditemi qoftë në sezon. A ka pasur goditje? Pam Rusin që farë ndodhe me një akt terrorist. Pam Stambolin sa herë është goditur me akte terroriste. Dhe këtu mund të kemi dhe shtete të cilët mund të të godasin pikrish aty ku ti mendon që je më I fort në turizm. Turizmi është pika që realisht e ndjen më shpejt dhe do shumë kohë për të rikuperuar perceptimin që dikush ka për sigurinë. Shikoj, në Shqipëri erdhën pa e marrim që nga industria e call centrave. Ikën nga Algjeria dhe nga këto vende të tjera për shkak të pasigurisë. Se kishte akte terroriste, kishte grabitje, kishte gjëra të tjera dhe erdhën në Shqipëri pse se ndjehesh si një vend më I sigurt. Atëherë, kjo lloj sigurie është shumë e rëndësishme edhe për industrinë e turizmit, edhe për industri të tjera të cilët duhet vinë për të gjetur në këtë vend. Përveç kësaj, ne kemi pasur edhe probleme ngjarje të ndryshme si kriminale. Pa. Kemi pasur konflikte, nuk e di a janë zgjidhur për këtë vit, zihen për shezlonët. Konflikte banale për parkimin, për shezlonët, të cilët kanë viktimë. Dhe gjunjë njëri tjetër se më ke zonë shezlonët, ose lufta me pra gjitha këto janë me zvollëzërve për prona. Ose kemi mbivendosje të prona me probleme që krijohen dhe për drejtë këta ndodhin dhe në zonat turistike. Dhe gjitha këto janë që edhe po themi konkurrentët tanë në rajon, siç është Greqia dhe vende tjera, i amplifikojnë këto ngjarje sepse duan të marrin turizmin. Prandaj është shumë e rëndësishme elementi sigurie dhe çfarë ne duhet investojmë për pjesën e sigurisë. Dhe fatkeqësisht ne për sigurinë dhe për turizmin flasim kur fillon sezoni.